أشهد darkest hour, my Lord. Your light and love, all I seek, nothing more I'd ever want or need, my Lord. My Lord, protect me from dishonor, grant me faith to be stronger. Source of all mercy, infinite light for all to see, my Lord.
Some claim to represent you. Everything they do is so far away from you. My Lord, help us to know you better. Help us love one another. لكن معي ربي إلهي رحمن. أنت نور الأمان. I know some doors you may close, but this is how life's story goes. You are my guide, the source of light. My Lord, my Lord. I'm
اقتصاد اسلامي ابرانوين طاقة اسرس ضمير اقتصاد اسلامي ابرانوين Shokët e pejgamberit sa që e kanë pa edhe e kanë besau. Ashab ka pas më 100.000, po këto kina 10.000. Ndër to është edhe Hazreti Aisha edhe gra të tjera të pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Atje është Hazreti Abu Bekri Siddiki. Një var ishte shprazët kur ka vdek Hazreti Umeri. Hazreti Aisha thot këtë rrogësha për mu. Se gruja pejgamberit sallallahu alajhi wasallam që atë nikja Gjebraili alajhi wasallam ka qenë ndër mesus. E ka bon. Me të vërtet, rastan shumë i prekshëm, do të erosha për viti se edhe pejgamberi a.s. pejgamber i gjithë umetit, për gjithë njerëzimin, patin e ka pas ajo tjese gruja ati. E dita baba e Bubekri Siddiki atëj, tjese nga të babës edhe nga të burrit, dhe nga të pejgamberi a.s. Por, Hazreti Umeri, kur plagoset i bën atentat, i bën tu e falë namazin. E një tre dit ka rao në bas. Ka thanë, bëjnë i selam, Hazreti Aishës. A do ma për i zëm, unë të vërruatëm nga të nga njeri. Këtë nga të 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 nga
Kofsh ashiki Muhammedit Qaj selam duke qa bajan da Muhammed, Muhammed Ti ke zemër butësie Për të mësuar ne namaz është falë në ditë drejtimi. Drejtimi aktual është që kjo. Kibla, që është për para. Drejtimi i kundësit është që shki drejtim. Më thanë e kundër, të që mund të thejtë e shefni, të qardaki ku është, mbaj derë me njëhere. Që atë e është drejtimi i kundësit, që është kam për para. Se nalë e kje shënimin, por edhe ajo e mihrabit, ajo në gjisëm harki, që kam betë është shenjë që si ki mihrabi që si kjo njëse harki në kësaj që është. Kjo është dhe me thanë gjamaja me di kible. Edhe andi është falë edhe këndej. E më të është veç kam betë në drejtim të gjavës. Qëta i mund ngrejnë e këtër këtër? Ask me about love and what I know about it. My answer would be it's everything about Allah, the pure love to our souls, the creator of you and me, the heavens and the whole universe, the one that made us whole. So when the time gets hard, there's no way to turn. As
as he promised he will always be there to bless us with his love and his mercy, cause as he promised he will always be there, he's always watching. Historike. Simbolika e kësaj është se Hazreti Alia është qenë imam këtë xhami. Edhe për ndërt Hazreti Alis, pas një periudhe të duar, është ndërtuar në xhami, është tani pjesë e monumenteve historike të Medinës. Kjo është këtë histori e kësaj xhamie. Ta që tonëm të xhami me të shtiku mama. Edhe të xhami, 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 të ne kam falë bajrami këto, bërëmin e matë, një bërëmin e bukë. Ne, për në qëtë vend e falë herë këto, herë ndi, herë gjithë. Ma që ka vëzhek për nga ndërëri, për shumë në qëtë vend, të në të zëtë vjadija, që këto në qëtë vend është falë për nga ndërëri, ka falë namaz. E në natë vend që falë namaz, e zëtë vjadija që i ka ndërë gjamoj, në kam bujë e min Ali. Që e gjithë dalë, misë min i vinë, të në gjamoja e mjeku, sa që ka budoha për nga mërë për mjeku. Në gjumë e historike. Se në kone për nga nuk ka pasë gjamoj tjetë, nuk përvecë gjamoj për nga mesë. Nuk të këto duke. Nuk këtë pasë atër, e në atërë gjamoj, e në këto në atërë të pasë gjamoj në për nga mesë. Ko është të gjamoj, që është të në këtë objekt? Që këtë vend për nga mesë, alej i salatë vë selam, ka në arë sahabët, kanë kërkau për nga mesë, në që ku do t'i lutëm i Allah gjërshon, dhe shtu kemi të një zinë, dhe shtu kemi një zëmri. Po të kanë pasë një halë, atër nuk ka pasë shej, ka kap një thacej e madhe, një lutë për nga mërë dhe sa dhe t'i lutëm Allah që është të gjere shej. Në që këtë vend për nga mërë dhe sa dhe selam, falë dire gjatë namaz. I thërë namazin për dire që gjere zotin shej. Nga për ti namazeve në afili, jo në të namaze. Pasë që i përfundon namazin, bën doa. Duke përfundon doa në për nga mërë ale i salatu selam, me njerë fillon një duhet lëvizit. E në minjerë avaja, së në ajrize freskohet, me fillon shenë gjere. E në pia tëri kam betë në emri gjamoja e ka, gjamoja e mjekë. Pra që këtë kuptim ka, që këtë me thonjë ka kjo gjamoja, nga me të resatë në selam. Pra ne të kuptojmë se gjithmon ne duhet të imi të lidhët në Allah Gjëshanu. Ndash kur kemi zemërim, ndash kur kemi zinë të një halë, duhet të lutëm i Allah Gjëshanu. Një në për duave, ku nga për gjumë, si thonë, o Zotë, alhamdulillah, që më bënë e mbas që ishe i vdekë. Gjumë e gjimë zdekë, dhe në gjithmon duhet të imi të lidhët me dua, me lutëm i Allah Gjëshanu. E kënë e për të kuptëm se, kur je i sinqerë, kur je në bindje të Allah Gjëshan, duaja pranohet të Zotit. Pra, i bon lutje dhe Allah ju përgjith me një herë, valsheshejnë. Allahumme gjali në Kur'an e kerime lëna fi dunia karina, wa fi në kabri në unika. All the poetry ever written, every verse and every line, all the love songs in the world and every melody and rhyme, if they were combined, they would still be unable to express what I want to define when I try to describe my love for you, Mawlaya.
Every sound and every voice in every language ever heard. Each drop of ink that has been used to write every single word. They can never portray everything I feel in my heart and wanna say. And it's hard to explain why I could never describe my love for you. مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. يا ربي صلي عليه يا ربي صلي عليه يا ربي صلي عليه صلوات who can never match his worth in character and beauty to ever walk on earth. I envy every rock and tree and every grain of sand that embraced his noble feet or that kissed his blessed hands. Ya Rasul Allah, Ya Habib Allah, grant us the chance to be with him. We pray to you, Allah. مولاي صلي